E shtuna e ka gjetur qytetin bregdetar të Durrësit të mbushur me mbetje urbane. Ndonse gjatë dy viteve të fundit, problemi i mbetjeve është i njohur në qytet, kur mendohej se situata nuk do të përsëritej më, për fat të keq ka ndodhur sërisht. Në rrugët e qytetit, sot shikoje kosha të papastruar e mbetje në tokë. Kamera e televizionit ton fokusoi sot disa nga rrugët në lagje të ndryshme të qytetit, ku duket qartë se mbetjet nuk janë larguar. Koshat kanë qenë të tejmbushur dhe mbetjet kanë përfunduar deri në rrugë. Durrësi turistik ka përjetuar së fundmi një problematik mjaft të madhe që lidhet me menaxhimin e mbetjeve urbane, por ndonse qeveria dha mbështetjen e saj për menaxhimin, trajtimin e mbetjeve në këtë qark për periudhën gusht-dhjetor 2021 deri në vitin 2030, situata ende përsëritet her pas here. Mbetjet nuk hiqen nga koshat për të përfunduar në destinacionin e tyre në Sharr dhe Durrësi mbushet me plera. E ndërsa shikon sot qytetin, natyrshëm lind pyetja, çfarë po ndodh me menaxhimin e mbetjeve dhe fondin që qeveria shqiptare deklaroi se do t'i jepte për menaxhimin e tyre?